Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Allahun e madhruar e falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin me Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, shokët dhe çdo ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërrua në kuadër të përzgjedhjes së ngjarjeve që kanë ndodhur në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, kemi përmendur në takimin e kaluar një ngjarje që ka ndikuar tek pejgamberi alayhi salatu wasalam në kuptimin e mërzisë, në kuptimin domethënë një goditje që padyshim ka lënë gjurmë tek pejgamberi alayhi salatu wasalam me vdekje e axhës së tij Abu Talibit. Ai ka qenë një përkrahje e madhe për Muhammedin alayhi salatu wasallam, ka qenë një mbështetje e rëndësishme në kuptimin njerëzor dhe është mërzit pejgamberi sa për vdekjen e tij. Por mërzia e pejgamberit ka qenë ndërlidhur edhe me jo vetëm me humbjen e tij, por ka qenë ndërlidhur me, domethënë, mënyrën se si ka dalë nga kjo dunjë Abu Talibi. Përpjekja e pejgamberit për me shpëtuar Abu Talibin ka qenë shumë e madhe deri në fund të frymës së fundit i ka nejtë gati pejgamberi alayhi salatu wasallam, për megjithatë Abu Talibi i ka dhënë përparësi fatkeqësisht të kaluarës së tij, i ka dhënë përparësi, domethënë, të parëve të tij shumë afër se të parët e tij kryesisht kanë qenë besimtarë, Ibrahim alayhis salam në këtë radhë. Mirë po, e rëndësishme është se Abu Talibi nuk ka vdekur si besimtar, nuk ka vdekur si musliman. Një ngjarje tjetër ka ndodhur të ndrozur edhe pak kohë mas vdekjes së Abu Talibit, një ngjarje që ka mërzit prapë pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe ka ndikuar shumë tek ai, ka qenë vdekja e, domethënë, gruas së tij Khadijës radhiyallahu ta'ala anha. Ka transmetime të ndryshme se kur ka vdekur Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Transmetimet më të shkurta thonë 3 ditë pas Abu Talibit. E transmetimet pak më të gjata thonë ka vdekur dikur pas dikon afër 2 muaj ditë. Po kryesisht vdekja e Khadijës ka qenë shumë e afërt me vdekjen e Abu Talibit. Normalisht gjendja dhe raporti i Khadijës me pejgamberin ka dalluar shumë nga raporti i Abu Talibit. Për faktin se ajo ka qenë gruaja e tij që ka përkrahur shumë, madje ka përkrahur shumë më tepër se Abu Talibi. Dhe në anë tjetër përkrahja kryesore që ja ka jap, domethënë, Khadija radhiyallahu anha pejgamberit ka qenë se ajo ka besu. Është besimtarja e parë e kësaj feje, kësaj shpallje, na që ka pejgamberit alayhi salatu wasalam. Khadija radhiyallahu ta'ala anha të ndërrohet ka qenë një grua e veçantë, një grua specifike. Është nëna e besimtarëve. Është nëna jonë në kuptimin e besimit, në kuptimin e bindjeve tona, jo në kuptimin biologjik. Në kuptimin biologjik që kur ka nënën e vet që e ka lind, por kuptimin e fesë, kuptimin e besimit, në kuptimin e udhëzimit. Atëra jo vetëm Khadija, po gjitha gratë e pejgamberit janë nënat e besimtarëve. E para nga këto nëna është Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Pejgamberi alayhi salatu wasalam sa ka qenë i martuar me Khadijën, nuk ka pas në një grua tjetër. Ajo ka vdekur në vitin e 10 pas shpalljes, diku në afër 2 vite e gjys apo para 3 vite para se me u shpërngul pejgamberi nga Mekja në Medinë. Khadija ka qenë një përkrahje e madhe që nga dita e parë ju kujtohet edhe atë kur kemi folur për të shpella, edhe kujdesin kur ka qenë shpellë, edhe zbritja nga shpella, edhe ajetet e para lexo, edhe pastaj u ti mbuluar, e gjitha këto faza Khadija ka qenë një mbështetje e madhe për Muhammedin alayhi salatu wasalam. Ajo ka mbështetur pejgamberin me këtë që ka pas, e ka mbështetur me pasurinë e saj, me autoritetin e saj, me shëndetin e saj, me mundin e saj, me kontributin e saj. Dhe nuk duhet haruar se Khadija ka pas moshë, të ndërrozë, nuk ka qenë grua e re. Ajo kur ka vdekur ka pas 65 vjet. Për shkak se kur ka martuar pejgamberi me Khadijën radhiyallahu anha, dallimi në moshë ka qenë i madh. Ka disa transmetime se sa kanë pas dallim mes vete. Por transmetime flasin se dikon afër 20 vjet kanë pas dallim mes vete, 15 vjet kanë pas dallim mes vete.
Cipa transmetime apo, po kryesorja se Khadija ka qenë më e vjetër se pejgamberi alayhi salatu wasallam. Pastaj kur e ka martuar pejgamberi sa Khadija ka qenë grua e vej, nuk ka qenë e martuar më herët, ndërsa ky ka qenë djalë i ri. Dhe pejgamberi se ka martuar Khadijën radhiyallahu anha për ndonjë po mënoj çështje të tjetër se ka qenë grua fisnike, ka qenë grua burnore. Dhe kjo është shpërbly pastaj, padyshim pejgamberi sa mas shpalljes, nga se përvoja e saj, pikuria e saj, qëndrimi i saj dhe formimi i saj i dur, pastaj kanë qenë komplet të zbukuruar dhe të fuqizuar më tepër me udhëzimet e Islamit. Khadija radhiyallahu ta'ala anha të ndrozur është ajo që edhe ka dashur Allahu mënduar që me të ka pas fëmijë pejgamberi alayhi salatu wasallam, me të ka pas më shumë të fëmijë. Edhe Fatima radhiyallahu ta'ala anha, don çika pejgamberi sa më njohura se ka pas çika tjera, po ato që më shumë të një njerëz është Fatima radhiyallahu ta'ala anha, ka qenë bie Khadijës radhiyallahu ta'ala anha. Para kujtimet e pejgamberit me Khadijën janë shumëta, janë kujtime që e lidhin me të kaluarën, me shpalljen, me fëmijët, me shumë sana. Andaj kur se ka harru pejgamberi alayhi salatu wasallam, edhe kur ka vdek, e ka përmend shpesh pejgamberi alayhi salatu Khadijën radhiyallahu ta'ala anha. Saqë në rast Aisha radhiyallahu anha ka qenë vajzë e re. Aisha, dhe normal xhelozia e saj ka qenë më e theksuar dhe i ka thonë kur kime u ndal se përmenduri atë plak. Nëse ka qenë e vjetër, Khadija radhiyallahu anha, e i ka thënë pejgamberi sa nuk kam unal kur për shkak se ajo më ka besu kur askur s'm ka besu. Ajo më ka përkra kur askur s'm ka përkra. Se ka harru pejgamberi sa domon mirësitë e Khadijës edhe kur ka shkuar në Medinë. Pas shumë viteve kur ka vdek Khadija radhiyallahu ta'ala anha, e ka kujtuar pejgamberi alayhi salatu wasallam. Sa zatën edhe në disa raste kur ka thirr kurban pejgamberi sa për kurban Bayram, mishin kur e ka shpërnda, do ka pasur atë kur e ka shpërnda të disa të afërm të Khadijës radhiyallahu anha, si shaj kujtese për gruan e tij të parë Khadijën radhiyallahu ta'ala anha. Nuk kalon gjurmë mbaj ku gruat e pejgamberit alayhi sallam, dhe është grup burnore, ka qenë grup që më drejt duhet shumë me ditë për të ndërruar vëllezër, edhe me përmend, edhe me lut Allahun xhallahu ala që do të na bashkon Allahu me të në xhenet, po edhe për motrat tona, për gratë tona një shembull të si një grua, domethënë formohet në frymë të besimit, se si ndërtohet një grua, si bëhet me të vërtet një heroin e vërtet e Islamit, e cila e përkrah burrin e vet, e respekton e ndihmon në misionin që Allahu xhallahu ala e ka ngarkuar me të. Khadija radhiyallahu anha ka vlerë shumë të ndërozur, një nga ato që duhet të përmend krahasat ato që i përmenda, është se Khadija radhiyallahu ta'ala anha ka pas një vlerë të veçantë. Cila ka qenë vlerë e Khadijës radhiyallahu anha që askush s'e ka pas nga gratë e tjera të pejgamberit alayhi salatu wasallam. Në me krahas kujtimit vazhdueshëm të pejgamberit alayhi salatu wasallam, krahas domthon për krahasje ka unë fillim e kështu me radhë, ka qenë një rast kur ka ardhur Khadija radhiyallahu ta'ala anha tek pejgamberi alayhi salam me asil ushqimin. Edhe para se me arrit Khadija tek pejgamberi sa Gjibrili ka ardhur Muhamedit alayhi salatu wasalam. Edhe ka thonë ja është dukar Khadija, e ka lajmëruar Gjibrili se po vjen Khadija radhiyallahu ta'ala anha. E ka thonë ajo ka qenë dukar me ushqim tek pejgamberi alayhi salam, me shërbi burrit të saj, në mosh. Me shërbi pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe ka ardhur në transmetime se i ka thonë Gjibrili alayhi salam, Allahu më ka dërgu, dhe gjeni të ndodhë, kjo vlerë atashme e madhe, Allahu më ka dërgu me i bo selam Khadijës. Allahu i gjithësis i ka bo selam Khadijës me emër. Aisha radhiyallahu anha ka vlerë të madhe, pa asaj ka bo selam Gjibrili. Kur ka ardhë me i dhonë shpallje, Gjibrili ka pejgamberin bëni selam Aishës, se Aisha se ka pa Gjibrilin, e ka pa që pejgamberin sa. Nëse për Khadijën ka donë vlerë e posaçme, inna Allaha yuqri'uki salam, Allahu tebarek ve teala po të thon selam. E Aisha Khadija radhiyallahu ta'ala anha ja ka kthy, aja është selam, Allahu është vetë paqja, Allahu vetë selami, shpëtimi është nga Allahu tebarek dhe pe ti është shpëtimi atë. E i ka thonë, fa inna Allah yubashshiruha bi bejtin fil jannati min qasab, la ta'aba fihi wala nasab. Ka dhe përgëzoje se Allahu te barek o tala Khadijën,
Gjibrili ka ardhur me përgëzu Hatixhen pe qiellit me selam pe Allahut të mënduar, edhe me i thonë se Allahu po të bën selam dhe Allahu po të përgëzon me një shtëpi. Shtëpia në xhenet, nuk ka si shtëpia tuaj, është Allahu në pallati është atë. Allahu po të përgëzon me një shtëpi në kasab. Kasab të ndërrohet është një shtëpi që ka një formë pak më të veçantë. Disa dietar kanë thënë se ka formë si lloj shpellës apo. Pse të shpellës? Për faktin se ajo ju ka gjind pejgamberin kur asin shpellë. E Allah e ka shpëruar me një pallat në çat formë, po ndryshe tash në xhenet apo. Në të cilin nuk ka mundim e nuk ka lodhje. Nuk i më shku me një shtëpi, me një pallat, me për bukurish më flasëm, për mallësi më flasëm, në të cilin ka për ty shpërblime të mëdha. E në cilën shtëpi kime pushu, s'ka mundim e s'ka lodhje. Pse ka përmend s'ka mundim e s'ka lodhje? Për faktin se Hatixha ka pas mundime e lodhet posaçme në kujdesin për pejgamberin alayhis salam, e ka përgjithë kjo ka qenë në fundit të saj. Në fund, pak para se me vdek, Hatixha radhiyallahu anha ka ky përgëzim, me i thonë se mundi është shpërbly. Allahu te bareke ve taala nuk e ka humb mundin tën. Andaj je lodh ndonjë është e vërtet, je mundu ndonjë është e vërtet, ke sakrifiku, ama së shpejti kime pushu më një vend ku s'ka lodhje mu, s'ka mundime mu, s'ka piklim mu, s'ka mërzi mu, elhamdulillah. Dhe i kjo të nërëzë lëzër është për Hatixhen, po për këtë besimtarët. Xheneti është për këtë muslimanët, për këtë besimtarët. Normal, disa janë më të lartë, disa janë tjera drejgje, varet nga besimi, varet nga sakrifica, e nga kontributi. Hatixha është drejgje të larta, po mirë po në xhenet kur do që hinë të nërëzër, nuk ka mundime aty, nuk ka lodhje. Në xhenet nuk ka smundje, në xhenet nuk ka vdekje, në xhenet nuk ka varfëni, në xhenet nuk ka përçarje, në xhenet nuk ka frikë, në xhenet nuk ka lodhje, nuk ka. Ka kënaqësi të përjetshme dhe ka, domethënë, dashni e respekt mes banorëve të xhenetit. Dhe kjo nuk është të ndërruar 1000 vjet, as nuk është 2000 vjet, as nuk është 200.000 vjet, as nuk është 1 milion vjet, po është përjetësisht gjithmonë. Tash përmendoni për shembull njëri me anëdu gjendën e Hatixhës radhiyallahu ta'ala anha. Hatixha radhiyallahu ta'ala po ka sakrifikuar pasurinë e saj, mundin e saj, lodhjen e saj me një gati pejgamberit. Hatixha ka shkuar. O krimë e saj. Na flasim për të sot mos 1000 sa vjet apo mos 14 shekuj për Hatixhën. Për vlerët e saj, e dojmë, bëjmë dua për të, lutim Allahun të bashkuar në xhenet, ajo është në shpëlimet e Allahut duke pushuar dhe duke u kënaqur. Çfarë ka humbur Hatixha radhiyallahu anha? Në momentin e pa flajt, në gjithë që lodh, ku janë shkuar ato sa? Çka ka mbet nga lodhja? Kurgjë. Këtë ka shkuar. Këtë ka shkuar. Çka ka mbet? Ka mbet shpëlimi i Allahut te barë. Që kjo është tregtia e suksesshme të njerëzve. Që kjo është e duhur apo? Po na lodhemi pak, agjerojmë. Është një farë lodhje, është një farë mundimi. Tash në 10 ditën e fundit duhet shumë më lodh. Më lodh natën për ibadet, në adhurime, me kërku natën e katërt në vazhdimsi. Po ka pak lodhje. Po shumë është sa madh. Kimë pushu tani po shim përjetshëm. Kur s'ki më lodh, kur s'ki më nu, kur s'ki më të pa gjumë. Apo, dhe javlen valla, javlen. Pejgamberi sa ka përmend të ndërrua ku njerëzit e shohin shpërblimin që Allahu ka më dhënë të sprovuarve. Ka një ndonjë që është sprovu me smundje, me mundime. Ju ka shkuar ata që ashtu subhanallahu, sprov mas sprova. Edhe Allahu ka mos sabër për hir të Allahut, ka mos sabër. Janë mbështetur në Allahun te barekuhu teala, edhe ka nduru. Thot pejgamberi sa kur ata që kanë jetuar në mirëqenie s'kan pas prova si këta, i shohin si ka shpërbly Allahu të sprovuarit ditën e gjykimit. Kishin me pas dëshirë që mu kthy në dunjë e zhag me që u krejt jetën me mojtë qatë se vabotën. Përmëna? Krejt jetën zhag me shbëjë, që ashtu, tu zhagit, kur në komës me qorën, veç që se vabë e kësha marra. Në dunjë, se perceptojmë këtë që shduhet, po kjo është realitet, nësë po plasë për shumë imaginata, iluzione, qefi, jo, vëllaj realitet, që kjo është realitet, në besojmë të, gjeneti është hak. Përndaj, të ndërruzër,
Shikoni Ebu Talibin dhe shikoni Khadijën radhiyallahu anha. Qa pat mundësi me fitu Ebu Talibi? Shumë Allah pat mundësi me fitu. Shumë. Nuk e deshi. Nuk ja doli ato. Nuk ja doli se ishte i lidhur me zinxhirin e adeteve të ignorancës. Khadija i kputi këto zinxhir. S'ka lidhje tha çish kemi qenë. Ka ardhur vërteta, tash kthehemi në vërtetën. Dallim i madh. Dallim i madh mes Khadijës edhe Ebu Talibit. Prandaj të ndërmozën Khadija vdiq radhiyallahu ta'ala anha. U mërzit për të shumë pejgamberi alayhi salatu wasallam. Unë e kishte vështirë pejgamberi me kalu pa Khadijën. Ishte mësuar me ta ditë për ditë, del, biseda, këshillau, konsultau, e për kë, nuk ka let njëri me ka vazhdu jetën me një gru, pa një gru që jetën e ka ndërtuar me ta, është vështirë apo? Është vështirë. Që kur ka kalu ditë mira, kohë të mira, ka kalu domon një jetë me të vërtetë plot kujtime, plot përkraje, plot lavdata, plot dashuri kështu me radhë. Megjithatë pejgamberi son bën sabër. U dha vazhdon. Nuk ul pejgamberi që tash diç gruaja, shkoi hoxha, ç'a më bën? Ja, vazhdoi. Allahu te vardai tha, fasbir, bo sabër. Ti shkon bo sabër pejgamberi para teje. Kjo udhë si çu ka. Dikush shkon, dikush tjetër, dikush des, na do të vazhdo tutje. S'bën më mit. Pse në librat e historisë ku do të flitet për pejgamberin alajhissalam, librat e biografisë pejgamberit, do ky vit quhet viti i pikëllimit. Viti i mërzisë. I kanë dek dy përkras të mëdhenj pejgamberit alayhi salatu wasallam, e veçanërisht Khadija radhiyallahu ta'ala anha të ndërmozën. Por pejgamberi ka vazhduar. Ai me dur vetë ka vendosur në varr Khadijën radhiyallahu ta'ala anha dhe padyshim kur e ka varros pejgamberin Khadijën ka qenë në Mekë. Shumë rregulla në lidhje me varrimin s'kan qenë ende të zbritura. S'ka ditë mja falë gjenazën, se s'ka pas me gjenazë o bo tek Medine. Mirë për me ato që kanë ditë e ka varros pejgamberi alayhi sallam Khadijën radhiyallahu ta'ala anha dhe sot varri i saj është në Mekë, në Mekën e bekuar të ndritshme. Të ndrum Khadija ka shkuar thash, po çka morën nga mësime pe kësaj ngjarje. Përveç ato që përmend që ka qenë një ngjarje shumë domthon goditse për pejgamberin son, por megjithatë ai ka vazhduar. Nga mësime që i marrim të ndërruar, duhet të përmbledh disa prej tyre në kohë shkurtimisht brenda kohës që kemi. E para është të ndërruar se duhet çdo kush prej neve me u pozicionu në raport me të vërtetën, pozicionim të ndihmës dhe përkrahjes. Na e kena fenë e Zotit, xhallahu ala. A kena Kur'anin po? A kena sunetin e pejgamberit po? E kena. A është feja rujtme po? Çka feja Allahut është? Ku e ki vënë ti këtë fe? Dikush e ka, për shembull, me dije, e përhap dijen e bën. Ti ç'a bën? Ti e përkrah dijen, përkrah njerëz që e përhapin fen. Përhapë fen ti me sjelljen tonë, nga pozicioni ku je, nga vendi ku je. Trego shembull të mirë, shembull dur. Bëu përkrahasi Muhamedit alaihissalam edhe pse ai ka dhënë. Na nuk kemi nevojë për krahas pejgamberit në Mekë. As në Medinë se u dek ai ka shku. Nuk mund të na marr pjesë në betejë të pejgamberit asam sa u dek betejë s'ka më. Bedri ka marr fund, Uhudi ka marr fund. Por ka me betejë të tjera shumë ta që na duhet tash me udhëhet si duhet, me marr pjesë në to si duhet, por me mbrojt pejgamberin alayhis salam. Nuk po vetëm betejë të luftave të armatosura, po betejë shumë të tjetës. Betejë për ta prezantuar pejgamberin si duhet, për të përhapur mësimet e tij, për të jetësuar udhëzimet e tij, për të zbatuar emanetin e tij që na la mbi supet tona, që të duhemi, të bashkohemi, të përkrahemi. Ka sa i tha wa kunu ibadallahi ikhwana, bëhuni o rab të Zotit vllazën, trajtoni si vllazën, jeni të lidhur mes veti, kjo është mësieti i pejgamberit sa. Andaj në këtë mësimet e pejgamberit që kalon mes veti, ku është pozicionet, cila është ndihma jote, cili është kontributi jot. Khadija është simboli i kontributit. Ajo është kulmi i kontributit. Tash na mas nonës të madhe, Khadija radhiyallahu anha, ku është pozicioni jot? Ku është vendi jot? Ka dikush që fatkeqësisht në vend se me kontribu për fe, e bën të kundërtën. Me sjelljen e tij, me arrogancën e tij, me vrazhdsinë e tij,
me lakmin e tij, me pangopsinë e tij, me zilinë e tij, me shumë tjera. Tregon i marrë të keq për fen. I marrë të keq për fen. Nëse me ndihmu fen, dikon që feja, domthon rresht tek tjerë mos të gëzon respekt. Pa të ndrum, nëse ti respekton fen tonë, të respekton të tjerët. Nëse se respekton të fen tonë, çu shpëti kush më respektu fen tonë? Kur ti se respekton, ai kështu më radh. Mësimi i dy që e marrëm të ndërrozë këto është se ato që e përmane pak më herët, Hadija radhiyallahu anha të ndërrozë, shikoj, ka qenë gru. Ka qenë gru. E çka nuk kupton që ka qenë gru? Se Islami që herë që fillim ja ka rrezu gruas vënë e posaçëm. Që flasin një Islam e kalon gruën e ka shkelur. Çfarë gruë ka shkelur? Shikoj, një gru që së njëjmë e ka bën nën krejt besimtarve, te ndi gjykimit atë. A ka pozit me ndershme të ndërmëzër? A ka pozit ma krenare? A ka pozit ma e knetshme se pozita non? A ka titull me mi se pozita non? A ka? S'ka vallë. Nuk ka në zërë. Emni më i mirë që të jep, që e merë një gru është titulli non. Non. Qka ka masaj ma mirë qka? Qfar certifikate ma të mirë më i merë se non me konë? Ma non me plot kuptim fjallës, e formuar, e edukuar, e pjekur, që ka jep mund për gjenerate arshme. A ka më mi se non? Në Islami grune ka bon non. Sot fatë këtë që ka fushata që këtë titull dhe të me hekë nonës, mos me pas non. Para më non. Të shkush e ka respektu grunë? Aje që ka bon non, e ka bon dëmon burim të rëndësishëm të jetës e të njerëzimit, apo aje që dhe me hekë titullin non me bo diqka, një kryes atë një, e rëndëm diqka, kush e ka respektu? Pastaj të ndërëzër, na flasën për Muhammed në samë, për mision tron, mision me pesh, e ka bartë krejt barën e njerëzimin në shpinë pejgamberi alayhi salatu wasallam. Krejt barën e njerëzimin të ati ka ranë qafë. Njeri kryesor që ka një mu gru konë. Me konë që kështë me qenë gruja e masë rësbërë, na kësharë marën me folë për gru. Na me kërari flasën për Hadijën. Gruja i ka një mu. Gruja ju ka gjindë. Gruja ka përkra. Apo, paramendat në disa mentalitete të ignorancës. Gruja e ka një mu. Apo, pa ku mund gruja me një mu, apë? Jo, ka mujtë shumë me një mu, apë. Kur ka qenë gru që shduhet, apë. Ndaj, Islami shika në qëfar nivelli e ka sjellë pozit e grus, e ka bërë për krasin kryesor që flasim me knatësie, me kenari, e me plët goj për Hadijën si për krasin kryesor të Muhammedit alayhi salatu wasalam. Që nga dita e parë, nga shpallja e parë, ku ka qenë gruja në kohë të Hadijës? Hajde kallëzoni. Gruja në perëndim, ku ka qenë kohë të Hadijës? A ka egzistu? Po, si qenje ka egzistu, si pozit, s'ka egzistu si pozit. Në të kura shika të Romak, të Bizant, të Grek, të tjerë, s'ku ka qenë gruja? Kur në Mekë gruja Hadijja po merr titull selam pe Allahut po merr atë. Zoti jon që më i dashni jon, Allahu xhallahu ala i qen selam gruas. Den ki drejtë gruaja po respektohet në udhëzimet e Islamit në Mekë. E të tjerë në atë kohë gruaja ku është gruaja? Po shtypet, po poshnohet, po nënçmohet, po dhunohet, po trashëgohet si mall e po shitet drejt, këtë dunjan po shitet. Ndërsa në Islam po ndërtohet një koncept i ri për gruan, një gru e lirë, një gru heroin, një gru me plot vlerë, me plot pozit, madje me një privilegj që kur se ka gëzuar nga burrat as nga gratë, kjo gru e ka gëzuar. As kush s'ka pranu selam pe Allah xhallahu ala. Hadijja ka ma selam. Të në vëzër kjo nuk është e thjesht. Përndaj, Islami ka ndëru grunë, vëllaj, kejtë tjere në shpifje, kejtë tjere në gënjeshtra. Edhe gjithë gru musliman du me konë krenare nëse i ndjek uzimet e Islamit na që ka Allahu Gjellora e ka vequ dhe ka specifiku me të. Kejtë tjere në mashtrime,
që i thojnë islamit kalon, islamit s'lan, vallahi jo, s'është e vërtet. Po kur lakmia bëhet aja që në udhëheq, apo kur egoizmi në mbyll syt, kur epshi na dominon, atëherë po, këto mësimet e islamit janë problem, se këto mësimet e islamit janë konflikt me epshin. Këto janë mësimet e islamit kanë aleancë me mendjen, me arsyen, me njerin, me natyrshmërinë, ndërsa janë betejë me epshin. Ja se islami ka me kthy epshin në pozicionin që e meriton heq më shumë. E se ka pozicion e dominimit, por e ka pozicion e nështrimit. Epshi duhet me nështru bindjeve tona, mendjes tonë, besimit tonë, jo me dominu mendjen epshi. Andë në botën e shfrenimit, në botën e degenerimit, në botën e epshit, e lakmis, e një knatësie e psharaket pa fund në këtë botë, në këtë frim, në këtë kohë, ku që kjo dominan fatkeqësisht, po atëra mësimet e islamit bëhen problem. Se islami s'ka grup me bëu reklam, as s'ka grup me bëu mushin e paruda, po, me ka bëu me nderu, me bëu ndërtuese të rëndësishme të gjeneratave, të shoqërisë, mbrojtëse të vendit. Andaj që kjo është Khadija radhiyallahu anha, që kjo është shembulli jon, shembull konkret, kur të vetë dikush çka të shtojnë për gruan, thuaj çka thot për Khadija radhiyallahu anha, mas parë nisja. Tani për tjera ta thon. Çuçi ka ndëruar Islami, çuçi ka ngrit, apo. E tëra që mund të ndërrohet nga kjo është se Khadija radhiyallahu ta'ala anha të ndërum këtë epitet, këtë vlerë që sot përflasim për te, këtë selam që Allah e ka dërgu, se ka marrë që është gruaja e pejgamberit. Jo se ka marrë në kratë pejgamberit, dhe ka marrë me mundë dhe me lodhet vetë. Se sot për krajë kështë marrë Abu Talibi, për se mura. Prandaj nuk është çështje me ndëllidhë me kënë e ki babë, kënë e ki nonë, kënë e ki vlla, kënë e ki motër, kënë e ki shak, kënë e ki... Këto në islam nuk ka lidhje kjo nepotizmi që përdo, edhe kjo me qëti përpare, ka thonë pejgamberi s.a.s. Men betta e bihi amelu, lem yusri e bihi nesebu. Ta pejgamberi s.a.s. Ato që e lënë mrapa punë e ti, së nështim përpara prej ardhe e ti. Nëse punë e të kalë mrapa, së nështim përpara prej ardhe. Kura i shqit me konë, gjej pejgamberi me konë, jashtë safi ti e ti, s'ke dorë me konë safë, ditën e parë këtë ja u ka thonë pejgamberi sa. Me punë, me vlerë, me mund, jo me prejardhje, jo me afërsi, jo me ngjafshëm, jo me parti, jo me kështu, me mund, me kontribut edhe me përgatitje, po. Me tjera tja, zullon me tjera të. S'ka përgatitje, s'ka personalizëm ato. Ama jemi përpara, shkële tjetër, kështu se përpara është një. Nuk ecë. Pejgamberi sa ditën e parë e ka shpall këtë. Ka thonë, o Benu Hashim, o fisi jam, o gja jam, o halla jam, o qika jam, i ka thinë me amën, jo kom cikë fillim. Ju ka thonë, pështën e vetën se s'kry pun të kallane për ju, mos mëne që i keni tashtë, babën e vlahën e, në kuptim, djallën e vlahët e keni pejgamber, ta ashurin i rahatë, unë e, ja. Agja i pejgamberit, malkohet din kjemet, të betjeda e bilebin vëtëm. Madhkuat e Ebu Lehebi. Agje i pejgamberit asam. Kur ka lind pejgamberi asam, qa që gëzu Ebu Lehebi? Kur ka lind pejgamberi asam, Ebu Lehebi thud i ka therë 100 deve. Gëzim për pejgamberi asam. 100 deve i ka therë. Ama kur ka arë puna me i besu, s'ka besu. Ka therë deve i ke hangru, s'ku puna. S'ka dash me besu. Kjo është islami. S'ka kompromis me besim. Ke besu, ke bu punë nesë për para. S'ke besu, s'ke bu punë mira, kush do kofsh? Edhe në kofsh agja i pejgamberit alësëm. Ma dje kofsh edhe print e pejgamberit alësëm. Kjo situatë është serioze. Besimi nuk është punë hejgare. Prandaj disa njerëz me të vërtetë se kanë kuptuar këtë punë seriozisht. Të thonë për shembull, haj se na fal Zoti. Po mara kismet, me çka valla? Me çka ta fal Allah? Me çka? Me hejgare, me lojë, me epsh? Ku është namazi, ku është agjërimi, ku është pendimi tek Allahu te barë, ku është kërkim falja? Kjo është, me të vërtetë, avanturë e madhe, kjo është rrezik i hatashëm i madh, njëri me tu jetën e tij, edhe me pas shpresë, ai se ma fal Zoti mua. Ku të këshësh punën e ti? Ku?
Andaj duhet mund, duhet lodhje. Khadija ka filluar me lodhje, me mund, me angazhim, me përkrahje, i kanë natë e ditë pejgamberin gat. E tani po vjen selami pi Allahut, e vjen xheneti, e vjen pallati. Krejt vin, ama duhet me bëj zmetin atë. Duhet me bëj zmetin. Edhe pse je musliman, duhet me punu me mësu. Jo, najna musliman në nimën Allah. Ja, nimën Allah kur ti nimën vetës tonë. Nëse na shkollohemi, nëse na punojmë, nëse na angazhojemi, Allah në nimën. Nëse na nuk shkollohemi, nuk punojmë, nuk angazhojemi, rrim dëmbela, rrim në përqoshe, rrim në për kafe, mos pret me t'nimu Allah të bërta. Ka me t'nimu? Ku me t'nimu ty? Andaj, të ndërëzër, duhet punë, duhet angazhim, duhet lodhje. Kur ti si musliman, jep mund, ta një t'niman Allah ma shumë se tjere që një për shkak se ti musliman. Ama kur ti nuk bën mund, nuk lodhesh, nuk i kontribut, je pasiv, je dembel, je përtac, e dën arktimin, e dën gjumin, e dën lojën, e dën shëtitjen. Mos thujteni, e pse në me të mrapa? Që? Tu flet në me të mrapa? Për që ta? Andaj, duhet punë, duhet mund dhe lodhë, duhet angazhim, duhet mu lodhë. Nuk ka shke punë, veç hajtë se bëhet mirë. Ja, bëhet mirë kur të lodhësh. Po, bëhet mirë kur mënuash. Bëhet mirë kur përpjekësh. Që atëre bëhet mirë ato. Me lejnë Allah të mënduar. Bëhet mirë kur ti mënuash, e në Allah më bështetësh. Kur ti përpjekësh, e bëhet doa. Që kjo është kobrima e mirë i mund shumë. Edhe e fundi që të më përmen, ka të dobijë se ka shumë, të ndërëzër është se, që ka pejgamber shumë të ndërëzër. Me gjithë faktin që ka qenë pejgamber, e ka pa Gjibrilin. I përkrah nga Allah të barë këtëre. Me gjithat, i është dash gruja, i është dash agja, i është dash shok, apo. Ska i nësën mi këtë tokë që mund vetë mi e dalë, veç bashkë e dalë. Kësa dhe me konë njëri dishëm, nëse s'ka përkrahje nga familja, nga gjemati, nga popli, së njësë për para. Andë kur mësë në që masë një përkrahje, e që më bo? Mune shumë e moti, shumë më shumë e moti. Imam Ahmedi Rahimullah, kanë përmen njerës, u kom Imam Ahmedi djetari madhë, njëni për 4 me uzme dhebeve, Imam Abu Hanifi Rahimullah, Imam Shafiu, Imam Maliku, Imam Ahmedi, kanë yjet e islamit, për djetarëve, djetari me kaliber hatashën të madhë, Imam Ahmedi, e kanë burgos. Pse? Pse s'ja ka bo qefin pushtetarit, ka që ki, Allah, ka që ki. Po përzishën të punë që s'takojnë ty, që s'takojnë këtë punë me volë përfeti. Pa i kanë gudë të tjerë, kryesorja, rëfimi gjatë. Kur ka dalë për burgut, asa koha Imam Ahmedi ka thonë, prej fjale që më shumë të shikon, këtë njeri ka ditë, të ndonëz i ka ditë më shumë se 200.000 hadithe. I ka ditë 1 milion rrugë të transmetimit, 1 milion rrugë të transmetimit i ka ditë. Po një hadith ka hapë orë për 10 rrugëve, 20 rrugë. Shkenë ca ditëm, dikur i ka ditë, ofër 1 milion rrugë të transmetimit i ka ditë. A kuptoni këtë kokë, jo në telefon, s'ka pas atër, as një zbi, jo, kejtë që ti ka pas, kejtë në kokë ka pas, kejtë në kokë ka pas. E sa dijen, e sa fjallët e djetarëve, të sahabëve, kejtë. Shikoni, në kodrë kejtë kësa i ka thonë, prej fjallëve që mas shumë të më kam, prej, jo kjo ma, ama prej fjallëve që mas shumë të më kam bo dobi, ka thonë është fjallët një djallë që më ku me të bashkë në dhomë burg. Një djallë problem, të lashëm e ta, edhe e ka shti njerë në burg me Imam Ahmedi Rahimullah, që aty, të jenë që ty me të bashkë. Edhe ka pa që Imam Ahmedi për mërzitë, se normal njeri mirë të nëzër, njeri mirë, një që mësë me konë zotni, mësë me konë një afer me njerës, se për ta burgu në kalaj, se burgu së është për njerës të mirë. Burgu nuk ka për njerës, do anë që mënej ju në konë në kuptim të dije se kontributit e burgu, se për ta, dijet burgu për kanë është. Ama, ka janë i bojnë burse edhe për njerës me që mëpë. Fatkecisht, edhe për njerës që kontribuojnë, i bojnë burse për ta, fatkecisht. E ka bu burgun e për Imam Ahmedi Rahimullah. E kur i mërana ta që ka ditë është, e ka një që kanë me re, kanë me që kanë me lidha, e shumë sonë më lidhë, më re, kur dy fëmë e konë dynja si ka bo, për të shtirë me pranu këtë puna. A i djodi kërë ka po që kjo pak, pa njët pak zimbur që ka unë, o, imam, ka në më s'ki gali, ka të, one
që përqejmë hinë, edhe po bëj sabër, ti bile ki përqejmë me najtë, apo, që une për bëdallakinat e mija po bëj sabër, apo, ti bile din për shka, këti e kënarësh me kona, apo, të kanë ngritë Allah i madhë, i ka thonë përshëtarit jo, e ka bërët islamin, e ka bërët fenë, ti për shka me najtë, Allah. Thot Imam Ahmedi rahimahullah, si që kjo fjallë që më ka forcu, pak fjallë ka posë. Di thjeshtë, sot përmenet a ideal, apo, se e ka forcu Imam Ahmedi rahimahullah. A ku më stuj t'jene, e qaj thëmën e tina? Allah i fjallë, i doa, ki që ka thush, balë? Kur më së në qëma, kur që nga punë të mirë që më kontribu? Mu në shumë e bo. Se tonë këna nevojna, gjithë ka nevoj për në fjallë, për në i doa, për në i përkrahje. Ketë njës ka nevoj. Që ka pejgamberën që ka pasë edhe për gru. Gru, ka nevoj. Ndaj, çdo njeri që të ndërlozër është i suksesshëm, do me pas arritjet ma në dunja, ka bartë madhe të misioni me që për para, i duhet përkrahja e grus, i duhet shumë përkrahja e grus, i duhet shumë përkrahja e fëmijëve, familjes, i duhet përkrahja e venit, e popullit, i duhet, vetë sëndes për para, shkon për para vetëm. Edhe gruaja me arrit dikun, edhe gruaja me zhvillu, edhe gruaja me ndërtu diçka, i duhet përkrahja e burrit. S'mundet pa të. Pa në du më përkra me zveti, më shti për para. Jo me qenë penges, fatkesit një të Allah në rrutëm. Ndaj Hadija ishte përkrasë e pejgamberës, e ndihmoj shumë. Dhe pejgamberës më mërët kërshka Hadija. Pse? Hupi një kratë madhë, një përkraje. E Hadija se ka mësu pejgamberës samë. A, së do në rrugë më shti me halka ty me ta, jo. Mirë po, një fjallë, një përkraje, një ambient këndshëm të shpia e ka ofru. Qaqë? Burrit më shumë nuk i duhet për të punë, kuptimin asaj që mund gruaja më ofrua. A dhe ka ditë me kongru tamam. Ç'ka është më rëndësi? Do të përfundoj me këtë, se disa dietar ka thonë, ajo që e ka bëju Hadijën radhiyallahu ta'ala është se ka ditë me kongru që duhet. Pik. E dash me çu me kongruja që Hadijën radhiyallahu. Çaq. Ka ditë me kongru që duhet. Çu është një gru. As ka marrë rolin e burrit, as se ka marrë rolin e agjës, as gjyshri aja, unë jëmë gruaja jote, unë jëmë femën, unë jëmë gru. Qatë rol të grus e ka lujt, ama 100% e ka përmbuh që është duhet. Edhe Allah ka shpëllerën. Dhe gjithë kush, kur kush për këtë dy pyteti me konë, për shamë djetari madhë, së kur kush me konë të për miliarder, jo, qatë ku je, Allah, me qëto që ki i bëndësit, qa i bënu, ama mosh e mirë venin që është duhet, mosh e mirë kompetencat, përrezi që ki, kry që është duhet. Qaj është e kërkuar. Çka ka qenë Hadija radhiyallahu ta'ala anha në rozën, që ka shumë çka më thon për të, sa do të flasim për këtë grup kaq të madh, me të vërtet gjithmonë ki çka më shpërdohet për të, por besoj që këtë kohë që kemi tash mjafton kaq pak këto zjatëm në bën halal. Allahu xhallahu ala na mundsoj timin në shërbim të fesë Zotit xhallahu. Allah na mundsoj me ndihmu njerëzve të mirë, njerëzve të dijshëm, me përkrah, me ndihmu, me uçeli u nësat ka mundsi. Dhe Allah në mundësot që t'jemi bashkë me nonën Hadijën radhiyallahu anha, me gratë e besimtarët e devotshëm në xhenetin bashkë me Muhammedin alayhi salatu wasallam, e duhet me folë për të gra shumë familjet tona, ku do që t'jemi që të marrim model këto gra, jo modelet e TV-ve, e modelet e shfrenimit, e shtorjes, apo që prishin familje shoqnin, po modelet e grave që ndërtojnë familje, e ndërtojnë shoqnin. Kaq, Allah e shpëlbeft. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira.